Shteti Islamik kërcënon sërish Ballkanin. Në një video propaganduese të postuar në internet në ditët e para të këtij viti, militantët paralajmërojnë sulme me eksploziv dhe helmim nga ushqimi për të gjithë kryqtarët që sipas tyre po poshtërojnë muslimanët. A ku mund të posjetë me eksplozive ispod auta, njërim kuqema, si ma njima? Luftojni ata këtu. Nëse mundni vendosni eksploziv në automjetet e tyre, në shtëpitë e tyre, tek ata vetë. Nëse mundni helmojni ushqimin dhe pijen e tyre, të vdesin nga helmimi. Vritini kudo ku janë, në Bosnjë, Serbi, Sandžak. Allahu do t'ju ndihmojë. Allahu që pomoci malo skupinë vjernika. Mos mendoni se ne kemi harruar për zullumin të cilët ju ja bëni muslimanëve. Ne do të veprojmë me juve ashtu që ishkem bo një rak me ushtrinë e rafidive dhe do të ju mboshtim juve me lena Allahut. Fjale Allahut jetë me larta dhe fjale armiqve të Allahut jetë me poshtërta dhe me ulta. Armiqve islamit e din rezikun e khilafetit islam, për andaj ata mundohen me çdo lloj mënyre që ta shkatërojnë këtë shtetë. Në mesazhe militantët theksojnë se nderi i tyre është në xhihad dhe me braktisjen e tij do të ndëshkohen nga Allahu. Thirrja që përsëritet është që njerëzit përmes fjalës ose forcës të dalin nga errësira në dritë. Kërcënimet e përsëritura prej shqiptarëve që janë bashkuar ISIS vijnë në kohën kur Shteti Islamik ka pësuar humbje të mëdha pas bombardimeve të shumta të aleatëve në Siri dhe Irak. E duket se tashmë militantëve nuk u ka mbetur gjë tjetër veçse të kërkojnë të fitojnë terren në betejën virtuale.